Në primin e Big Brother VIP, qendra e diskutimit është përsëri eliminimi i parë për natën e sotme, ku në nominim janë Lisi, Heidi dhe Romeo. Ka qenë Graciano ai që vendosi të hakmerret ndaj Romeos, duke e dërguar atë në nominim së bashku me mikun e tij më të mirë Elvisin dhe pëlqimin e tij në shtëpi, Heidin. Romeo u nervozua pas këtij veprimi dhe e quajti Gracianon buracak dhe të paftyr. Edhe në këtë prime, Romeo e quan Gracianon aktor dhe e pyet pse është mërzitur për Lisin. Graciano nga ana tjetër supozon se do të jetë Lisi ai që do të largohet nga shtëpia, por nuk do të vi keq për sa i përket lojës. Më vjen keq për Lisin sepse kanë pasur marrëdhënie shumë të mirë në këtë shtëpi. E vuaj faktin që Lisi ndoshta nuk do të ndodhet në këtë shtëpi, sepse për mendimin tim Lisi shkon sot. Por nuk më vjen keq si lojë, sepse Lisi sot sapo u fut në vorbullën e Romeos. Këto duan që unë të ngelen pa bukë jashtë dhe pa punë, dhe unë këtu kam marrë degenerim komentesh dhe kërcënime të pafundme. Romeo ka komentuar sërish vendimin e Gracianos për të quar në nominim atë dhe dy personat e tij më të afërt në Big Brother, Heidin dhe Lisin. Gjatë spektaklit të sotëm, ai tha se balerini donte ta lëndonte, duke vënë përballë miqtë e tij dhe ka shkelur dinjitetin për të qëndruar 3 ditë më shumë në shtëpi. Elvis Myrta, i njohur ndryshe si Lisi, është i eliminuar i radhës nga shtëpia e Big Brother VIP 3. Eliminimi i tij erdhi nga hapja e kutisë së Pandorës nga Graciano, i cili çoi kategorikisht në nominim gazetarin, Romeon dhe Heidin. Romeo ishte i pari që shpëtoi me shumicën e votave nga publiku. Më pas Heidi dhe Lisi janë nisur drejt studios nga ku është zbuluar vendimi i publikut për eliminimin e Lisit. Fati e desh që gazetari mos të kishte një bilet kthimi, për të cilën shpresonte se do të ndryshonte 360 gradë qëndrimin dhe lojën e tij në shtëpinë më të famshme. Vendimi është pritur me keqardhje nga Romeo dhe banorët e tjerë, ndërsa në gjendje të rëndë emocionale është parë edhe Graciano, megjithëse ishte vetë zgjedhja e tij. Edhe bileta e kthimit nuk kishte fat për Elvisin, pasi rezervonte vetëm vajtje. Heidi u kthye në shtëpi vetëm, pasi emri i të eliminuarit u lexua në studion e Big Brother. Derën e hapi Romeo, i cili shpërtheu në lot. Qaj vetes përpara se të më qash mua, tha Graciano, ndërsa Romeo ju përgjigj, vetëm mos fol o plak, mos fol. Nga studioja, Elvisi shpreu më të mira dhe i uroi fat në loj. Plako të përqafoj fort, faleminderit për të gjitha, tha Romeo me slotësh. Dy banor janë larguar mbrëmjes së martës nga shtëpia Big Brother VIP. Pas gazetarit Elvis Myrta, i cili ishte në nominim me Romeo Veshajin dhe Edi Bacin, një tjetër konkurent u largua nga gara. Ishte blogerja Dea Vieri, e cila pas një televotimi të publikut u eliminua nga gara për çmimin e madh. Nuk e prisja, tha Dea Vieri duke shtuar, mendoj se nuk kam qenë aktive, aq sa duhet, prisja më shumë nga vetja ime, jam treguar tolerante dhe e butë. Jam natyre butë dhe kjo më ka bërë të mos jemi përfshirë, e kjo ka bërë që publiku të mos shote kuna të që donte. Gjithashtu dhe Elvis Myrta, i njohur ndryshe si Lisi, u eliminua nga shtëpia Big Brother VIP 3. Eliminimi i tij erdhi nga hapja e kutisë së Pandorës nga Graciano, i cili çoi kategorisht në nominim gazetarin Romeon dhe Heidin. Romeo ishte i pari që shpëtoi me shumicën e votave nga publiku, më pas Heidi dhe Lisi janë nisur drejt studios, nga ku është zbuluar vendimi i publikut për eliminimin e Lisit. Fati deshte që gazetari të mos kishte një bilet kthimi, për të cilën shpresonte se do të ndryshonte 360 gradë qëndrimin dhe lojën e tij në shtëpinë më të famshme. Vendimi është pritur me keqardhje nga Romeo dhe banorët e tjerë, ndërsa në gjendje të rëndë emocionale është parë dhe Graciano, megjithatë ishte vetë zgjedhja e tij.